Ndërhyrja në implantin e 20 kV në stacionin Shkodra 1 në lagjen Skënderbeg, sipas specialistëve, garanton një siguri të lartë transmetimit të energjisë elektrike. Gjithçka në këtë implant është teknologji së re, duke zëvendësuar atë që ishte instaluar që në vitin 2000, tha drejtori i linjave të tensionit të lartë, Adriatic Kupe. Ky implant është montuar rreth viteve 2000, po gjatë kësaj kohë ka pas rreth 3 herë djegje si implant dhe të gjithë çelat nuk garantonin furnizimin me energji të pandër prerë të konsumatorëve, si dhe nuk ruajte sigurinë e punojësve që operonin në rrjet. Domethënë kishin dalë jashtë çdo lloj klasi përdorimi. Në vitin 2018 u parashikua një fond për nyjet kritike dhe me një fond për rreth 1 miliard lekësh është bërë dhe rehabilitimi i këtij seksioni 20 kV, ku do garantoj furnizimi me energji të pandër prerë të gjithë banorëve, si dhe standard të lartë me sistemin SCADA të komutimit që të komandohet, ndoshta edhe nga dispeçeria qendrore në një të ardhmen të shpejtë. Kupi siguroi se me këtë investim përfshihet edhe linjën 35 kV që po ndërtohen nga Bushate deri në plazhin e Velipojës. Nuk ka asnjë arsye që në rajonin e Shkodrës të ndërpritet energjia elektrike nga ngarkesat në rrjete. Me një investim që po mbaron me 12 qeshorë është afati i fundit i mbarimit të investimit, e gjithë Velipojë do të furnizohet dhe me fide 20 kV nga Bushati i Ri. Kjo do garantojë që mos ketë më kufizime edhe për shkak të rritjes së numrit të abonentëve që janë bërë në plazhin e Velipojës. Ndërhyrja në implantin e 20 kV në stacionin Shkodra 1 u krye brenda 2 ditëve, pa pasur nevojë që për këtë zonë të ndërpritej furnizimi me energji elektrike, pasi u lidh përkohësisht nga nën stacionin Shkodra 2 Draçin.